Dy grupet në Partinë Demokratike por nisi një luftëre civile mes tyre. Pas sulmin me mjetet të forta mbi seli, janarin e vitit të shkuar, lufta për minutat në parlament, që degeneroi gati në një përplasje fizike, tashmë Berisha po inicion një tjetër lëvizje, këtë radhë për të rëzuar të komanduarin e bashës, Enke Lejda Libeja nga karrige e kreut të grupit parlamentar demokrat. Ndërmjetës në këtë iniciativë të tij është deputeti që kur nuk u rreshtua krati në betejat për ta marrë PD-n, Ervin Saljani. Deputeti Saljani që merrte pjesë në mbledhjet e Alibejait prej fillimit të dhjetorit, po bën të gjitha përpjekjet për të bindur deputetët që të bashkohen me ata të Berishës për të rrëzuar Alibejain nga kryesimi i grupit parlamentar të PD-s. Dhe duke se është afër numrit të firmave që i duhen me bashkëpunimin e deputetëve mbështetës të Sali Berishës, duhen 18 të tilla. Ky pazar i Saljanit me Berishën forcon pozitat e kreut ose Selis Blu dhe jep deputetit një pozicion më të lartë në hierarkinë e partisë. Kjo e gjitha ndodh ndërkohë që Saljani është në përbadje gjyqësore për çështjen Babale, i kallëzuar për mashtrim. Por një lëvizje e tillë thellon edhe më shumë darjen e PD-s. Sipas informacioneve, deputetët Gazmend Bardhi, Jorida Tabaku, Oriola Pampuri, Flamur Hoxha, Arbi Agalliu e të tjerë nuk kanë ndryshuar qëndrim dhe vjojnë të jenë kundër Berishës. Janë një grup tjetër që kanë qenë afër Alibejait, si Ferdinand Xhaferaj, që është ndër firmëtarët për ta zëvendësuar atë me Saljanin. Unë kam firmosur dhe do të vazhdoj të firmos. Kam qëndruar dhe do të vazhdoj të qëndroj, karshi çdo iniciative që çon në fuqizimin e opozitës karshi regjimit. Xhaferaj tha se është bindur mbrëmjen e djeshme kur Alibejaj me një vendim personal përjashtoi 4 deputet nga grupi demokrat, Belin Këlliçin, Oerl Blykbashin, Agron Shehajn dhe Tritan Shehun, dhe firma kundër ti është për arsye parimore, tha ai. Unë si deputeti opozitës jam marr dhe do të vazhdoj të merrem me qeverin. Ka kolegë të tjerë që merren brenda opozitës, për këtë nuk kam asnjë koment për të bërë.